Në vitin 2023 nuk më kujtohet tani numri shkresën në qershor të vitit 2023. Prokuroria e posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, drejtuar avokat Sokol Gjendre, përfaqësues i provincës franciskane Zoe Nociat, shpjegon faktin. Pranë kësaj prokurorie ka qenë volumi 3 i zonës kadastrale 3365 i shetajve të bindi ai. Dhe thotë që pranë kësaj prokurorie, ky volum nuk kanë qenë objekt i hetimit nga prokuroria speciale. Por mendimi im si ekspert do të ishte që tash me që ka kaluar në dorë të prokurorisë posaçme, duhet që këto çështje ta ndjekin ekspertët dhe avokatët dhe çështja të marrë të zgjidhet në rrugë ligjore. Pra dhe me drejtësi, dhe me drejtësi, pra se kujt i përket, pra për të parë gjithë dokumentacionin se si është vepruar deri tani. Sepse këtu ne kemi certifikata, që janë dhënë kundërshtim me ligjin, nga pyje janë dhënë për to gabojësore dhe prokuroria ka bllokuar dhe prandaj po bën verifikime në tërësi.